Banorot e pallatit numër 8, lagja numër 5, që pëhetohet nga prokuroria, vijojnë të protestojnë. Para ditën e sot, ata janë mbledhur përpara bashkisë. Banorët janë shprehur se Instituti i Ndërtimit ka përcaktuar se ky pallat është i dëmtuar rënd dhe për riparimin e tij kërkohet 46% e vlerës së ndërtimit. Ata theksojnë se ndërtesa vijon të anohet duke vënë në rrezik jetën e tyre. Sipas banorëve, pallati nuk mund të riparohet. Ne jemi banorët e lagjës 5, pallati 8 Durrës. Ne kemi dalë para bashkisë Durrësi se këto kanë prerë bonës, kanë prerë edhe çdo pagesë që bën ndaj nesh, kuptohet. Madhe këto pallati jon është me çdo lloj udhëzimi për kalu 24 kur këto e lanë dëshë dishi se do të manipulojë bashkia vet këtu në këtë mes. Edhe un pa asnjë lloj frike thom se këtu në Durrës segmente shtetërore të lidhë me terrorizmin drejt për drejtit, nuk ka asnjë lloj pikpresje. Këtu në Durrës nuk po diskutojmë më gjatë. Segmente shtetërore janë të lidhur këtu me terrorizmin. Edhe gjatë kësaj mund të flasin edhe banorët tjerë, vetëm unë si gjithmonë, por këtu pallati jon po bie poshtë dhe këto thonë pse zhvini të amplikoni për dësë dyshin, ku ati nuk kërkë asë i kokër leku sa janë për të raposht të atura vetë. Tani me ekspertizmin e prokurisë ka shkuen 51.4 që është ma shumë prapë se ka i ka koma ma shumë, o 51.4 është inklinimi plus në katë gjatë që ka për dredhjen. Edhe ai ka dalë standardi, këto mundin ta marrin këtu se këto kanë punët e tyre, kanë hangër lekë dhe bëjnë këto manipulimet e kësaj që thashë janë rruga e terrorizmit. Bashkia ka shluar një dokument ku thotë që i kemi shkuar, i kemi çuar për thet analizë të dhuar Institutit të Ndërtimit, por tu është kundërshtim me vetë në vetë bashkia. Instituti ka thënë që pallati është gjendje të rëndë, kërkon riparim. Me DS2 kjo nuk riparohet sepse vlera e DS2 është shumë e ulët. Instituti ka qenë 1.100.000 euro afërsisht, 46% e vlerës totale të pallatit. E bazuar në analizën e thelluar të institutit, pallati ka nevojë për përforcim. Siç thanë edhe parafolësit, deri në kushtet që të bëhet përforcimi, pallati është i pabanueshëm dhe rrezikshëm. Dhe ne kërkojmë të trajtohemi me bonus qëraje deri kur të bëhet ndërhyrja, minimalisht. Pavarësisht se ne jemi apusimi të akord me përfundimet e institutit. Pallati nr. 8 paraqet rrezikshmëri në lidhje me qëndrueshmërinë e tij. Megjithatë, banorët tregojnë se pavarësisht këtyre kushteve, ju është ndërprer bonusi qëras. Unë shoh që diçka këtu nuk shkon me bashkinë e Durrësit dhe duhet që të na fusin pallat me këto 1 milion apo 2 milion sa japin, në një kohë që pallati është duke hik për ditë. Por nga veriu ka marr rrugën ai, por Zoti na ruaj. Inshallah do ta marrin këtë përgjegjësi. Këta kjo sidomos kjo kryetari e re na ka heq nga lista fare. Dhe mendon se do riparohet me 2 milion pallati. Me 2 milion pallati unë nuk mund të bësh i faqe muri. Kështu që na ka heq edhe atë drejt bonus që rajin, unë jam pensionist e vllain. T'jap edhe 300 250.000 lekë pension. Ku ti marr lekët? Unë s'marr pension 250.000 lekë, valla. Problematika e pallatit ton tani tashmë është bërë e njohur. Është bërë e njohur për gjithë rrethin e Durrësit, jo më për bashkinë dhe për institutin apo për segmentet e shtetit që duhet të merren me këtë punë. Tani ndërprerja e bonusit ashtu siç është një problematikë që ata e dinë fort mirë, jo se do shkojnë të ankohemi ne, tregon që ne duhet të hyjmë brenda. Në atë pallat nuk mund të rrezikojmë as edhe një minutë. E futura brenda atje nuk e di çfarë ku mund të futet. Vrasje, terrorizëm, ku duan ata le ta fusin. Nuk mund të na fusin brenda në këtë lloj mënyre. Pallati është i inklinuar dhe i përdredhur. Pallati vazhdon dhe ikën për ditë, për ditë. Çdo ditë shtohen centimetrat, çdo ditë, çdo muaj shtohen centimetrat e pallatit. Në listën e bashkisë dërguar Institutit të Ndërtimit, ku kërkohet ekspertizë e thelluar për disa godina, ndodhet edhe pallati numër 8 i lagjës numër 5. Ai është i rënditur i 37-ti. 60 familje që banojnë në këtë godinë kërkojnë ndërhyrjen e shtetit përpara se të jetë vonë. Kështu që i lutemi bashkisë, institucionin përkatëse, marrin masat e duhura, mos e kalojnë cakun sepse njerëzit rrezikojnë jetën.